Burgu e ka ndryshuar lefter kokën, që pas arrestimit dhe dërgimit në paraburgimin në Durrës, këto të njëjtë ish ministri i mjedisit u shfaq për herë të parë në sallën e gjyqit. Me mjekër dhe flok më të shkurtë se zakonisht, koka qëndroi pas kafazit prej xhami. Prokuroria e posaçme kërkon 10 vite burg për ish ministrin, i cili deklaron pafajsinë e tij. Ai qëndron pas hekurave për shpërdorim detyre për aferin incineratorëve. Lefter Koka i kërkoi pafajsi në gjykatën e posaçme për 3 akuzat e spakut kundër tij në çësën e inceneratorit të Elbasanit. Përmes një materiali për 114 faqesh në total, avokati i tij tha se Koka nuk e ka shpërdoruar detyrën. Sipas tij, procedura e kontratës është shkruar nga një komision shtatantarësh, ku vetëm 3 kanë qenë nga Ministria e Mjedisit. Sipas palës mbrojtëse, procedurën e koncesionit nuk e hap ministri, por komisioni i vlerësimit të ofertave. Dhe çdo vendimarrje e komisionit ka kaluar edhe në filtrat e Këshillit të Ministrave.